Në Durrës për të bërë plazh, megjithëse nuk është fundjavë, jam të shumë vendasit e të huaj që kanë zgjedhur të marrin rrezë dielli duke shijuar bregdetin e Durrësit. Nga ana tjetër, ata shprehen se preferojnë më shumë pastërti dhe më shumë hapësirë publike. Për çdo që preferon qetësinë, kjo është koha më e përshtatshme për të bërë plazh. Mund të zgjedhësh vendin që dëshiron pasi ende nuk është bërë ndarja e parcelave, të cilat gjatë sezonit turistik janë të limituara për qytetarët që nuk kanë mundësi të paguajnë. Nga ana tjetër, sipas pushuesve, më shumë vëmendje duhet të ketë për pastrimin e vijës bregdetare. Keni ardhur për plazh? Po. Çu kur e keni nisur plazh? Çu shku. Jeni gati? Jo, jam Tiranë. Dhe si vini? Vini fundjavë, vini ditë. Sa ta marr dia 2-3 ditë kisha pushime dhe kam ardhur hotel. Me qenë që është delirë edhe. Po, sot erë. Ju jeni nga Durrësi? Jo, ardhë qëta. Jo, jetoni këtu? Po, po. Vini qdo ditë? Po, pa që vini, ma si vini këto muaj, këtë... Vini me muaj, ma pa e shvjetë do të. Pse? Jam për ta private dhe kemi lekë me pa vëndë, do, që do e pa ka fiktoj në ashti një në shbosh plazë. Ja dhe publik një shta. Kalem një cepë që gali të teja, atje, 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 Ndërkohë, ndërmarrja e shërbimeve komunale plazh bën të ditur se ka nisur prej disa ditësh pastrimin e zonës nga leshterikët dhe më pas do të vijohet me frezimin dhe dezinfektimin e rërës. Vëm gati 2 muaj që kemi filluar përgatitjen për sezonin. Koha ka qenë mirë dhe na ka favorizuar. Kemi hequr leshterikun që është nga punët kryesore që bën komunalja plazhit me ndihmën e mjeteve të tjera të bashkisë. Të rruga urës dhe të ndërmarjes simotra të Durrësit. Dhe jemi mirë, kemi e potuj se 70% të leshteriku. Është përgatit gati shëtitorja, po mbidhen pemët nga firma ato pishat që janë ke shëtitorja. Këti përpunohet nga pjesa tjetër e shëtitores nga pjesa portit. Dhe themi që brënda mesit majt, barojnë gjithë të punët e sezonit. Ky sezon turistik pritet të sjellë një numër të lartë pushuesish në Durrës. Për të përballuar këtë fluks, menaxhimi i mbetjeve urbane do të realizohet në bashkëpunim me operatorët turistik, duke i larguar ato 3 deri në 4 herë në ditë nga zona e plazhit.